Mendoj që gati se heq. Gati se heq? Gati se heq. Ti a blenë Kosova a jashtë më shumë? Jo, më shumë këtu. Më shumë Kosova? Po. Në kushtet që nga kanë qëllu? Po, normal, me qaqë sa kemi mundësi I blenë. 50%. 50%. Ti a përësit jashtë të në Kosova? Dyhët ka pak. Dyhët ka pak, I kombinon. I kombinon. Edhe faltë dhe originali. Po. Për Zvicër, se dija e kom më krasi me Zvicër, ase, shkajnë masa ota, vetesha, shkajnë... Nuk I afrohë, no? Ase, se nuk I bin malë kine, ase, unë nështë në dishka e blje, po më njëherë I del të gjilë ose dishka. Ashka të ke Zvicër, loj e boj. Kosovë, janë original, so se di, so veç, ka dhe original edhe s'ka original. Po thu kombinim, jena? Kombinim, 0-0. Ja, I kombinon, a I blen veçurit? Jo, unë nuk I blej këtë heq. I blej njështë? Po. Dhe njështë këto janë falë që li e mu senët e tishët. Po thua? Po shumë serios, është për dhamë. Okej, e ti a blej në Kosova jashtë? Po që me bona që të du të mi blej, se mi si... Falës, falës. Jena falës, falës edhe I në mirë që ashtu të është me falës. Falës.